8 nëntor 2020, sot mbushen 30 vite nga momenti historik kur 300 student marshuan nga qyteti studenti drejt qendrës së Tiranës për të dhënë fund sistemit komunist me ëndrrën që të sillnin demokracinë në Shqipëri. Pluralizëm politik, lirie fjalës, për shpejtimin e reformave demokratike ishin kërkesat e tyre. 30 vite më pas, qytetarët nuk e fshehin zhgënjimin për ëndrrën e paralizuar të rinve të viteve 90. Shikojtani, din plejtë apo se din? Dita e rinis për shkak të lëvizjes së dhjetorit. Si u duket Shqipëria sot? Është ashtu siç e kërkon? Jo, nuk është. Nuk është. Çfarë ka që nuk shkon? Në radhë parë mungon demokracia. Mungon liria fjalës. Mungon liria shtypit. Mungon kjo, mungon mushimi, mungon varfëria, është e dukshme. Çfarë do duhet më të thjetë? Pra nuk është ajo Shqipëri që kërkuam. E thashë në fillim, nuk është ajo Shqipëri që duhet të jetë. Edhe ne pleqen avje ke që i shalë nuk desin, pa e pa demokracinë në kuptimin e mirëfill të fjallës, që t'ju alem të rive, të pasarësve të tonë, shtu si që duhet. Të dhjetori, pak të nëse të bëjmë një krasim atë që ka pëndodhë 30 vite për pare, është dështim, po në fakt nuk mund ndodhë të ndryshe, rruga që ishim nisur mund dhe duhet në silë të vetëm këtu. Me mënyrën se si u nisëm dhe me personat se si e nisëm atë rrugë 30 vite përpara. Unë e kujtoj fort mirë, kam qenë adoleshent dhe kishim shpresat. Po është i dështim total. Kush ka dështuar? Të gjithë. Duke nisur nga lumpen proletariati i pari, nga populli thjesht, i cili pati ëndra të gënjeshtra, pritshmëri të rreme, vazhdon të ketë. Ke politikanët dihet, përse se s'ka ne gjë të rreme thanë që politikanët dështuan, po kemi dështuar si njerëz. Sa kohë që nuk ndryshojmë brenda vetës, nuk do na ndryshojnë tjerët. Vazhdojnë të gënjejnë veten. Unë nuk kam asnjë problem me politikanët. Politikani ngret mëngjes do të gënjej qytetarin, taksa pagusin. Kjo është puna e tij. Unë problemin kam me të njëjtët e mi, të cilët janë të gënjur, të mashtruar, të shkelur me dëshirën e tyre. Kjo është e lirë dhe demokratike sot? Pjesërisht, mendoj unë. Politikanët tanë e kanë bërë punën si që duhet? Mos mi përmëndë se më pëjnë alergjit të gjithë, dashi majti, dashi djathi kravë. Janë njësoj. Ato kanë lidhë i marveshit bashko gosë, që rriti se po ta hapun kravën, maro punë të tuja ti, ma hapë mua kravën dhe të filloj unë ato, ato të vetat që bëjnë. Që i kam po këti vëndi. Pra nuk është realizuar ëndra e të rinjve? Absolutisht. Të rinjë gjithë kanë menin me hikë një zemër. Qa të bëjnë këtu pa punë? Edhe ato që po punojnë, qa po marin, i rogë sa me majtë frimën gjallë. A i është i ri, a i sot ka nevoj që të bëjë jetën të mamë si i ri. Mos shiko kohën tonë, se kohë ajo në ishte ndryshe. Po ku? Me qa do të bëjë? Me qa do të kryoj familjen? Unë kam djallin tim për shumë. Është në morë dhe i ka kalu. I the më mërbirë. Mos ma përmënd dy herë, thot, se më bënë alergji, thot, kur më thu, thot. Familja do që të mbashti zemër, fëmija do e të rritet e të... Këshu që nuk është ajo ëndra që fare. Thirrja e studentëve e duam Shqipërinë si gjithë Europa tingëllon aktuale edhe sot, ndonë se kanë kaluar 30 vite nga ditët që bënë ndryshimin e madh në historinë e vendit tonë.